saja bukur, më saja bukur shihesh, më shihesh yllje, yll. Që nisi gjëja. Nisi gjëja, okay. Nisi kështu naturalisht, mirë. Mirë të merrte. Mirë se gjitha. Ti je rikthyer me mbrojnë shtellarin muzika bën teatr apo jo? Po. Që është një vepër që e ke vënë bashkë me aktorin Romir Zalla. Po pse Romirin? Po Romiri ka një ndonjë proces me regjizorin që në momentin e parë që lexon veprën, përveç se shikon se sa e mirë apo jo është vepra, nëse i ngjit apo jo etj. Mundohet të përfitojë edhe kush do jetë aktori. Edhe në pjesën më të madhe të rasteve, aktori del vet. Kupton në mënyrë shumë instinkte, del vet sepse ti e di se çfarë kërkon, sidomos kur ndodh që veprat ka pëlqyer. Ndaj edhe Romiri ishte zgjedhje e dur, edhe jam e bindur absolut. Kam punuar përpara me Romirin? Po, kam punuar tek Klani të Divorcuarave, ka qenë një komedi shumë e bukur, ku Romiri luante rolin e një gruaje. Do të thuash pse Romiri nuk kishte qëllim në vetvete, neve duhet ishin tre vajza, me fjalë tre aktore, ose tre personazhe, femra, po njëra nga ato ishte shumë e shumtuar. Sigurisht që unë për mendimin tim nuk gjej dot një vajzë të shumtuar dhe zgjodëm Romirin. Romirit nuk i ngel hatri. Ishte i lumtur me këtë. Absolutisht, jo, është një vepër, ka qenë një vepër dhe është një vepër e jashtëzakonshme, ka pasur një sukses të jashtëzakonshëm dhe kjo vepër ndërkombëtar është vendosur në skenë dhe është luajtur dhe është krijuar nga një autor shqiptar, por që është shumë i suksesshëm në Paris. Dhe është një vepër vërtet shumë e arrir. Ndaj, Romiri nuk e kompleksoj fare ideja që të luan të rolin një gruaje, një vajze. Në mos ga bëti përveç pjesës së regjisë merreshte me pedagogjie, pedagoge tek universitetin? Pedagoge jashme në Akademinë e Arteve. Qëfar lëndë? Kërcim skenik. Po si është meresh me studentët? Ishet përkushtuar, ishet të dhëmë? Absolutisht, po. Me fjallë, unë në përgjësi nuk është se kam artikuluar në përgjësi të pjesën e të dhënurit mësim. Po. Më habit fakti që themi janë të përkushtuar, që janë nuk mungojnë, që janë të predispozuar për të mësuar. Qa moshe ke qenë kur u bëre pedagoge për herë të parë, kur fillove? Jo, 3 vite kam që jam në akademi. Kishe emocione kur... Apo e more... Kishe emocione kur... Jo, nuk sepse në raportin me, po themi me akademin, ka qenë gjithmonë i afërt me mua, nuk është se kam qenë gjithë e shkëputur, si e huaj, kërton se përshkoja në një ambient të huaj. Janë të gjithë, po themi pedagogët e mi, që u bëm pasaj miqët e mi, edhe ishte rësi, ndjerë si në shpinë tënde. Do të them ke fëmiria jo të si që në fëmije, qetra, zovache, kapriqoze, lastuar, nuk e ditë? I kam pasur të tëra. Kam pasur edhe pjesën e të urtës, edhe ndrojtur, edhe hedhur, edhe trazovache. Isha shoqe me nxënset më të mira, isha shoqe e ngushtë e nxënseve më të mira, edhe isha po shoqe e ngushtë edhe vajzave që ishin, po themi, ose djemet klasë që ishin në Romunia Gjin. Tip sociale. Që ishte, po, ishen shumë sociale. Që i kam pas të tëra nga pak. Kush kanë qenë ëndrat e tua ta të ershme? Këto që janë tani. Do të thotë që ti i ke realizuar dhe i ke përmbushur të gjitha? Jeta ka plot edhe ti do të realizosh pa fund, po është kur ti, atëherë, kur ti je e vogël dhe futesh në një shkollë profesionale, dhe mësi që ishe shkolla baletit, në një kohë ku diktatura, po themi, kishtë ndikimin e saj që do të thotë që gjërat ishin shumë serioze, shkolla shikoj, po themi, si një profesion, një diktatur, po themi, ruse, po edhe gati ushtarake, ku ti që fëmi duhet të isha e vetë dishme për qarë duhet të bëheshe. Duhet kishe, po themi, vetë dije në raport me profesionin, në raport, po themi, me qëllimet e tua. Pra, një 10 vjeçar në ato vite, me sa mbaj mund mend veten, i kisha shumë të qarta qëllimet e mija. Sepse të bëm vetë shkolla, vetë struktura, sepse nisesh me një qëllim. Futesh në një shkollë, nuk është me dëshirën e madhe për të bërë nesër artiste. Po ka qenë një ndjenjë shumë e fortë kjo e të qenurit artist, që tani totalisht është zbehur, që edhe kur vinin nga televizionet për të na marrë që ishin spektaklet e këto gjërat, unë gjithmonë bajmonë që fusja kokën poshtë bangës,
se televizioni edhe kino studio apo pikat kyçe teatri edhe shkolla e baletit ishin si më thënë të lidhura me njëra tjetrën, se aty do e merrni lëndin e parë etj etj. Unë në përgjithësi e kam futur gjithmonë kokën në poshtë bankës. Isha gjithmonë tur i varur që nuk doja që të më zgjidhin sepse e konsideroja televizionin një gjë shumë të shumtuar që deformonte artin. Se po ku të ndrua vendja? Kështu ishim edukuar. Më ndrua mendja kur unë bëra, kur shkova deri diku në shkollë të mesme, se ose më saktë nuk më ndrua mendja, për hir të vërtetës, nuk më shndruar mendja asnjëherë. Po ishte, si më thënë, ato marrit me, në thonjza me dhunë. Kam shumë histori, por nuk do t'i tregojmë. Po pse? Nga regjizorët që më merrnin edhe po provoje vetëm puntatën e parë. Pastaj po s'pëlqeu, hik. Edhe unë mbaj mend po të shikoj gjitha puntatat e spektakleve të parë, ku jam gjithkohës tur i varur. Sigur më kanë marrë po. Me ashtu është në të vërtetë dhe pastaj gradualisht, okay, po e bëjmë edhe këtë gjë. Do të pranoja. Po sepse shkolla e baletit, edhe vetë shkolla e baletit nuk e donte, po themi televizionin, baletin modern, aspironin që të bëheshin balerina klasike, që të meritoje fjalën artist, duhet të kaloje shumë vite duke punuar, se ne punonim nga 4-5 orë në ditë, mos më tepër, kupton? Edhe duke punuar, duke i përkushtuar një gjë ti gjërat e tjera të dukeshin kot. Megjithëse më përmend pak baletin, unë kam parë disa foto edhe të vajzës tënde, Koko Antonin, që ti e trajnole dhe mi bën kurse leksione. Po, me shumë dëshirë unë. Po ke ndërmend që ta të vazhdoj të njëjtën rrugë? Jo, nuk të më pëlqej fare. Absolutisht, po ndryshojnë kohën, ndryshojnë pritshmëritë. Kohën kur unë jam vendu kam shkuar në shkollën e baletit, përveç dëshirës time, jashtëzakonisht shumë të madhe, edhe të prindërve të mi, që ishte një dëshirë familjare të tërve. Kishte një lloj, po themi, vlerësimi në raport me baletin. Është një lodhje shumë e madhe. Ti duhet të punosh përveç 2 orë që janë të padiskutueshme, që është ora e baletit, të punosh karakter, valle, ndërrishmës mësimit, po ndërkohë ke edhe kulturën e përgjithshme. Pra ti të shkon gjithë dita në shkollë. Të ngjan kështu si karakter, se ndoshta si fizik jeni shumë të bukura të dyja, po s'më duket që ngjani shumë. Si karaktere po thua? Të dyja palët, edhe po, fizikisht. Po, edhe fizikisht, nuk është se ngjajmë shumë. Domethënë ti me sy kafe, ajo me sy bëqelli të bukur. Po, unë kam vendosur dhe bast. Për si te kokos. Vërtet? Po. Më vjen një shoqe e mike ime në shtëpi edhe gota i kisha syt me ngjyrë kështu të bukur si ti ke. Edhe i them unë, ua, sa që thash se ti kishe gota syt boqell, sepse Ingriti ka jeshile, mami jeshile. Dhe shpesh kur isha e vogël i thoya, po pse nuk më ke bërë mua jeshile, shko ke ja bërë Ingritit. Dhe kisha një dëshirë të madhe dhe thot ajo do të rrin, thot kokos jam pa e mend të vendosej në bast me mua thot edhe ti me të mirë nga brënda, po luteshe që jo, jam lutur, absolutisht, ja këtë desha me thënë, që unë jam lutur pa fund që ta humbisja bastin edhe morën vesh dhe të, si me thënë, komëshiet, gratë e lagjes. Edhe unë desh të pagoja dy baste, përveç se Mirelës, e cila e mori baste dhe ishe shumë e lutur, edhe gratëve të lagjes po ashtu. Që shumë i fjalli, me kam qenë shumë e knaqe që ta humbisja bastin. Ojni, sa e vështirë është ti eshte të mami dhe babi për vajzën? Pjeme sinqert, ka shumë pak momente, ose ndoshta nuk e kam kuptuar akoma që është e vështirë. Ose unë jam shumë natyrë optimiste, edhe nuk e kam menduar, se prandaj po mundohem ta gjej këtë si përgjigje, sepse mund të them që mund të ketë qelluar një herë ose dy herë që mund ta ke menduar, ndoshta dhe jo shumë seriozisht. Por që nuk e kam ndjerë, jam natyrë shumë optimiste, ndoshta atmosfera e familjes, ndoshta kokoja është shumë optimiste. Të pyet në një herë? Absolutisht pyet, po ne jemi ne nuk i zbukurojmë gjërat, unë kam një vërtetë që nuk i zbukuroj gjërat. Më ka kam shumë dialog, kur kam qenë e vogël mbaj mend unë për veten tim, kam përshtypjen që prindrit rrisin fëmijët siç i kanë rritur prindrit e vet. Reflektim. Sepse shpeshherë më thonë që bobo sa shumë që e ke llastuar. Po unë them që nuk është llastuar as më pak dhe as më shumë nga unë që kemi qenë, po themi tre vajza që s'kishte se t'ishte vëmendja tek unë. Unë isha vajza e dytë, mund t'ishte vëmendje tek e para,
ishte e madhja, motra ime ose Ingridi që ka qenë si çun, që kërkonte gjithçka në vëmendje. Dhe unë përsëri atë rris njësoj siç më kanë rritur mua, me të njëjtat krokodile, po jemi shumë të hapur në diskutim. Unë kur kam qenë e vogël, kam folur shumë me babain tim. Dhe kështu bëhet me kokon. Shpesh herë më kritikojnë pafund, për shembull duke filluar tek gatimi. Unë për shembull nuk bëj kur ishte kokoja ende e vogël. Ja, dhe të merë qiljeta. Po, me për Fernando, se duhet jenë tek lodrat që të më thotë që hajde merë dhe kokon dhe hajde një. Po. Po nuk po janë grem qiljeta, jo, se janë grem dhe. Edhe kur e kisha dëftuar qiljetën këtu, mori Ingridi, ju okay. Dhe jeni të eshe e pasit shme më po, duke. Po, se i kemi quar dhe fëmijët, i kemi të tre fëmijët në një kopësht, edhe lojrat i kemi aty, bashkë edhe... Plus pasaj, kukoja Fernando edhe Pariti, jam për këshu si të pandarë me njëri tjetin, bëjmë pak gjelozët, po themi Fernando ja varë Paridit, Paridi ja varë Kokos, Kokoja, një kellë bëjmë një qikë gjelozët kështë me njëri tjetin. Sa me fatë ndjen vete? Shumë, e themë unë shpesher edhe vetës, nuk do kisha dashur një fatë tjetër. Jam shumë i njohësi, në përgjithësi, se tani i bie që mos përsërisin veten, ka dy gjëra në jetë. Po unë sa herë që mbi rasti, gjithmonë e them, sepse është një leksion shumë i mirë për ta ditur njerëzit. Se në fund fundit një jetë kemi, edhe ka dy gjëra në jetë, gjërat që duam edhe gjërat që duhet. Sigurisht kur të bjerë në rasti për të bërë gjërat që duhet, të ti je shumë i sforcuar, nuk je vetë vetja, bësh një sparanik, nuk e ushjet do të vetën, duhet bërë kjo, duhet bërë ajo, duhet cilur mirë me këto, duhet bërë kjo kompromisë, etje, etje. Këto e gjëra që asë nuk të ngopi shpirtërish, asë nuk të zhvillojnë, dhe asë nuk të bëjnë që të ndihesh në jetë, nërsa po bëjnë gjëra që do. E me imaginon se sa bukur ndihesh për në vetës tënde. Dhe gjithmonë kam thënë që jam shumë e fatë. Më ka sjellë ta gjithmonë të bëj gjërat që dua, edhe i pëlqej. E pëlqej jetën, po themi, në kuptim jam optimiste shumë si natyrë, po pëlqej shumë ritmin e jetës. Kur jam në shfaqje i them ritëm, shumë ritëm, edhe shpeshherë të merrom mirin tani, jemi zënë. Se kërkon shumë ritëm, po jeta pa ritëm, pa ngjarje, pa dinamik, kam përshtypjen që do të ishte një jetë shumë e vakët, një fjalë një mbietes. Unë duhet të mbietoj, unë duhet të jetoj. Përë shumë sukses në punët e tua. Faleminderit. Faleminderit që ishe me mua. Edhe për mua, kënaqësi.